Turneu Autoktonos, një aktivitet që tradicionalisht organizohet nga Shkodra Sport Event me drejtues Jetmir Podgoricën në bashkëpunim me Shoqatën Rajonale të Futbollit në Shkodër, Federata Shqiptare e Futbollit dhe Bashkinë e Shkodrës, mbërriti në edicionin e tij të tetë. Aktivitet ky që organizohet në nder të pavarësisë së Shqipërisë, duke synuar të promovojë talentet, bashkëpunimin dhe atdhedashurinë tek gjeneratat e reja. Gjatë dy ditëve të garës, 28 dhe 29 nëntor, u konkurrua në grupmoshat e kategorive U7, U9, U11 dhe U13, ku fëmijët futbollistë treguan vlerat e tyre në lojë. Krahas të tjerëve, aktivitetin në fjalë respektuan edhe figurat e njohura të futbollit shkodran, si kapiteni Balaj së bashku me kolegët e tij Leim Kastrati dhe Erdenis Gurishta, Hebaj, Erion Vuca e të tjerë. Në ceremoninë përmbyllëse të turneut, moderuar nga gazetari dhe komentatori Genc Kastrati, u shpërndan diploma dhe çmime mirënjohëse për ekipet dhe lojtarët më të dalluar, si dhe u bë dorëzimi i kupave përkatëse për ekipet fituese të grup moshave. Ndonëse në atë fillimet tona normalisht që kishim vështirësi, por tashmë, siç e shohim edhe në fushën e lojës, ekipet janë të shumta dhe ne po synojmë që ky aktivitet të shkojë në një nivel elitar, me skuadra elitare. Po mundohem me marrë ekipe pjesëmarrëse sa më elitare, pra me nivel sa më të lartë të futbollit, për të zhvilluar sa më shumë konkurrencën dhe të shikojmë edhe pjesën e fëmijëve, të shikojmë se sa është niveli i tyre. Gjithashtu në këtë turne ne kemi edhe skauta, pra vëzhguesa të ndryshëm për fëmijët, të cilët do të shërbejnë në karrierën e tyre për në vazhdimësi. Sigurisht kënaqësi për mua që isha prezent në këtë eveniment që organizohet për rastin e festave të nëntorit. Normalisht një eveniment që bën bashkë sportistët të rinj, sportistët të ardhmës, mund të them, dhe kjo atmosferë festive që ndoshta është karakteristike për me nuanca patriotike i bën bashkë të sportistë qytetin e Shkodrës që njihet për futbollin, njihet për traditën që ka, kështu që më vjen mirë që isha prezent në bashkimin e këtyre gjithë shqiptarëve, mund të them, nga trojet ndryshme, dhe sigurisht kënaqësi, ndoshta prezenca sado pak i jep kënaqësi atyre, kujtoj veten ndoshta fëmijërinë time që kishim kënaqësi që ishim lojtar të ekipit të parë si në raste të tilla. Ku ka ma mirë se me gjakun tand, me gjuhën tand, me kombin tand, dhe duhet të përgëzoj Jetmir Podgoricën që çdo herë në nivel. Pra ne edhe kësaj herë morëm pjesë dhe çdo herë do të jem në Shkodër në këto aktivitetet mbarëkombëtare, është kënaqësi shumë e madhe. Mendoj që klubi Malësia tash është madhe një brand i njoftun, jo vetëm për Malësi, për Tugjën, por edhe më larg.